Mirë shikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin informativ në Preshava.com, ju njohim ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Edicionin informativ e fillojmë me aktualitetin ditor, me fillim vitin e ri shkollor, vitit kalendarik 2018-2019. Pas 2 muaj pushim, sot nxënësit e shkollës fillore dhe të mesme kanë filluar vitin e ri shkollor 2018-2019. Nxënësit u janë drejtuar sërish bankave të shkollës, ndërsa kjo ditë e veçantë ishte për fëmijët e klasës së parë. Disa nga nxënësit u shprehën mjaft kënaqur që sot, për herë të parë, do të ulen në bankat e shkollës dhe do t'i ndëgjojnë mësuesit e tyre. Storje kjo e përgatitur nga kolegja jonë. Pas 2 muajve pushim, sot nxënësit e shkollës fillore dhe të mesme kanë filluar vitin e ri shkollor 2018-2019. Nxënësit janë drejtuar sërish bankave të shkollës, ndërsa kjo ditë e veçantë ishte për fëmijët e klasës së parë. Disa nga nxënësit u shprehën mjaft të kënaqur që sot për herë të parë do ulen në bankat e shkollës dhe do i ndëgjojnë mësuesit e tyre. Përshëndetje zemër, a e gëzu që sot ja ki fillu klasës së parë? Po, shumë, e lumtë jam. A ki me ku mësusën? Po, shumë. Çka ki mu bo kur të rritësh? Mësuse. A ki me mësushë? Po. Sot ja fillon klasës së parë, sa i e gëzush me që ki me hinë shkollë? Shumë. A ki me ku mësusën? Po. A ki me mësushë? Po. Çka ki mu bo kur të rritësh? Dëdërisë. Dëdërisë. Për sot ja fillon klasës së parë, sa i e gëzush me që ki hinë shkollë? Jëmë gëzushëm. A ki me ngu mësusën? Po. A ki me mësushëm? Pa. Sa ki dëshirë më po këtë rritësh? Njëke. Sot ja fillon klasës parë, sa je e gëzush me që ke me një shkollë? Shumë e gëzush me jëmë se këm një klasën e parë. A ki me këtë rëgju mësusësh? Pa. A ki me mësushëm? Pa. Qka do të bësh këtë rritësh? Sa ki dëshirë më po këtë rritësh? Mësuse. Pashtu edhe prindrit u ndanë të kënaqur që fëmijët e tyre sot për herë të parë kanë filluar shkollën. Përshëndetje Zoj, sot është dita e parë e shkollës. Sa jeni gëzueshme që fëmia juaj për herë të parë sot ulet në bankat e shkollës? Përshëndetje edhe për juve. Na jemi të gëzuar shumë që fëmia jonë sot është në klasën e parë dhe të gjithë fëmijëve ju uroj suksese në të ardhmen. Ndërsa angazhimin më të madh gjatë vitit shkollor do a kenë mësimdhënësit që për nxënësit do të janë prindi dytë. Përshëndetje mësuse, ju si mësuse ciklit të ullë të shkollës fillore. Sot është dita e parë për, fillon dita e parë për nxënësit e shkollës për filloristët. A mund nga tregoni se sa nxënës numëron klasa juaj? Po, unë jam mësuse në paralelin e ndarë shkollës fillore Ibrahim Kelbeti. Klasa ime numëron 11 nxënës. A mund nga thoni se ju tash do t'jeni edhe prindi dytë për fëmijët? Qka do të thëtë kjo për një mësuse si jo? Po, jemi si prindi dytë edhe du të kemi kujdes, kemi kujdes për nxënësit, për fëmijët, si silën, për me një fjallë kam e dhonë maksimumin, si për mësim, si për edukat. Në bastë të dhënave zyrtare në komunën e Preshevës, edhe këtë vit shkollor ka zvoglim të numrit të nxënësve në arsimin fillor dhe të mesëm. Qëndrojmë po të njëjtën temë, politika e Luginës duhet që të ketë seriozitet më të madh në qasjen e implementimit të realizimit kërkesave për furnizim me libra shqip. Do të bëjmë të gjitha tentativat që kjo problematik zgjidhet në afatin më të shkurt kohor. Ka thënë sot në konferencën për media zëvendës kryetari i komunës Preshevës Armand Aliu, zëvendës kryetari në takimin me kryetarin e trupit koordinues Zoran Stankovic, ka shprehur shqetësimin e pushtetit lokal lidhur me vazhdueshmërinë e procesit të pasgjidhur për furnizim me libra për nxënësit e arsimit fillor dhe të mesëm. Politika Luginës Preshevës duhet të ketë seriozitet më të madh në qasjen e implementimit të realizimit kërkesave për furnizim me libra shqip. Do të bëjmë të gjitha tentativa që kjo problematik të zgjidhet në afatin më të shkurtër kohor, tha kështu në konferencën për media zëvendës kryetari i komunës Preshevës Armand Aliu. Zëvendës kryetarin, takimin e sotëm me kryetarin e trupit koordinues Zoran Stankovic, ka shprehur shqetësimin e pushtetit lokal lidhur me vazhdueshmërinë e procesit pas zgjidhur për furnizim me libra nxënësit e arsimit fillor dhe të mesëm. Pas zgjedhjeve të Këshillit Nacional do të formohet një grup pune që do të merret më intensivisht me këtë problematikë. E shprehëm pafmesin ton lidhur me vazhdueshmërinë e këtij procesi, e shfaqja pafmesin
timën se edhe pse nivelin e përgjegjësisë të cilën e ndjejmë për se si ka rrjedh që ne edhe sot përballemi me këtë problem është i vogël krahasim me nivelin e përgjegjësisë që ne ndjejmë sot si përfaqësues pushtetit lokal, e shpreha pavlerësinë time lidhur me ecurinë e kësaj e zgjidhjes së problematike, nuk kanë ecur gjëra si duhet, numri i teksteve i cili është premtuar se do të bëhet gati për nxënësin ton nuk është ai i cili është premtuar, kemi arritur që të sigurojmë vetëm 5 tekste në gjuhën shqipe, po punohet që brenda një muaji të sigurohen edhe 8 tekste tjera. Ky nuk është numri i cili është proklamuar në shkurt këtij viti, ku është thënë se gjithsej 43 tekste shkollore në gjuhën shqipe do të bëhen gati për nxënësin ton. Është tragjike që ditën e parë të shkollës pushteti lokal duhet t'i ofrojë nxënësve edhe me këtë brengën që ky problem po zvarritet edhe nuk po zgjidhet. Nga zotri Stankovic e mora zotimin se me një koordinim më të mirë fillt me Këshillin Nacional, një institucion i cili e ka përgjegjësi edhe i cili nuk ka qenë krye detyrë siç duket, që pas zgjedhjeve për Këshillin Nacional të formohet një grup punues i cili do të merret më intensivisht me këtë problematikë. Në takimin e sotëm përbashkët me drejtuesit qeveritar është diskutuar edhe për mjetet të cilat do të realizohen gjatë këtij viti kalendarik në sferën infrastrukturore me vlerë prej 140 milion dinarësh. Këtë vit trupi koordinues ka ndarë edhe mjete për subvencione që do të dedikohen për ekonomitë e vogla dhe të mesme në shumën totale prej 40 milion dinar. Njoftova zotrin Stankovic se rritëshmëria këtyre projekteve është në vazhdim e sipër dhe se mjetët do të arxhohen brenda vitit fiskal edhe se nuk ka asgjë për të brengosë lidhur me këtë temë, pavarësisht asaj se ndoshta keni dëgju nga opozita se nuk do të arrim që mjetët të arxhohen, ajo nuk është e vërtet. Projektet po rrjedhen edhe mjetët do të arxhohen deri në fund vitit pa asnjë problem. Tema tjera cilat i prekëm ato tani më që janë bërë zakonshme për ne, vendkalimi kufitar Miratos Lojan, çështja e gjyqit. Ndërsa kryetari trupit koordinues Zoran Stankovic ka premtuar se problematika e tekseve shkollore do të zgjidhet së shpejti. Imali smo veoma sadržajne razgovore kada su pitanju udžbenici, a to znači da u Nacionalni savet Albanaca nakon izbora koji će biti 4.11. definitivno predloži koji će udžbenici biti štampani, da predloži udžbenik s obzirom da je to njihova nadležnost, koji će prevodioci učestvovati u prevođenju tih udžbenika s obzirom da se udžbenici obezbeđuju na tri načina, znači uvozom iz drugih zemalja, prevodom sa srpskog na albanski i pisanjem od strane Albanaca koji živi i rade na ovom prostoru. Prema tome očekujemo da će definitivno Nacionalni savet dati prevodioce s obzirom da je bilo velikih primjedbi na neke udžbenike koji su prevedeni, da će taj broj koji će sada biti povećan za nekih 13 udžbenika koji će biti novi u odnosu na prethodni period za novu školsku godinu na albanskom jeziku, da se istovremeno u obrazovanju Albanaca poboljša i poboljši uslovi života i rada đaka koji uče u školu i da se u nekom narednom periodu aktiviraju neke aktivnosti koje... Gjatë takimit sotëm janë diskutuar edhe tema të tjera që kanë të bëjnë me rrethanat në të cilat jetojnë banorët vendas. Flasim për bashkëpunime rajonale, kryeministri i Republikës së Maqedonisë Zoran Zaev gjatë takimit me presidentin e Republikës së Serbisë Aleksandar Vučić në vendkalimin kufitar në Tavanoc të Preshevës kanë paralajmëruar projektin për menaxhim përbashkët kufitar. Ndërkohë, presidenti serb Vučić i pyetur rreth qëndrimit kancelare së Gjermane Angela Merkel, e cila është kundër ndryshimit kufive, ka thënë se qëndrimet e këtilla nga ndërkombëtarët dhe fuqitë e mëdha nuk janë diçka e re dhe pa parashikueshme. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev gjatë takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në vendkalimin kufitar Tavanoc Preshev kanë paralajmëruar projektin për menaxhim të përbashkët kufitar. Është e rëndësishme që gjithë liderët e rajonit të jenë të unifikuar rreth qëllimeve të përbashkëta, ndërsa ajo është paqja e përhershme, bashkëpunimi rajonal, zhvillimi ekonomik dhe antarësimi në BE, theksoi Zoran Zaev. Ndërkohë, presidenti serb Vučić i pyetur rreth qëndrimit kancelares gjermane Angela Merkel, e cila është kundër ndryshimit kufive, ka thënë se qëndrimet e këtilla nga ndërkombëtarët dhe fuqitë e mëdha nuk janë diçka e re dhe pa parashikueshme.
Ajo nuk është diçka e çuditshme dhe e re. Ajo është si të pyesni se si amerikanët, gjermanët dhe francezët mbështesin pavarësinë e Kosovës, ndërsa Kina, India dhe Rusia nuk duan që të mbështesin. Ata mbështesin Serbinë. Ndërkohë Zaev dhe Vučić po ashtu dje paralajmëruan se së shpejti do të realizohet edhe seanca përbashkëqeveritare mes dy vendeve. Kryetari i Kuvendit Republikës së Kosovës, Kadri Veseli, pas mbledhjes së kryesisë Kuvendit Kosovës, ka bërë të ditur se seanca e zakonshme lidhur me angazhimet e presidentit Kosovës Hashim Thaçi për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjim të kufive, dialogun mes Kosovës dhe Serbisë do të mbahet ditën e nesërme, më datë 4 shtator, ditë e martë. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, pas mbledhjes së kryesisë së Kuvendit të Kosovës, ka bërë të ditur se seanca e jashtëzakonshme lidhur me angazhimet e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjimit të kufive në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë do të mbahet të martën më 4 shtator. Veseli tha se proceduralisht kanë vepruar në bazë të një kërkese të deputetëve dhe në seancën e së martës do ta kenë vetëm një pikë të rendit të ditës. Kemi vepruar, do ta kemi seancën e jashtëzakonshme nesër, komentet politike do i kemi nesër, ka thënë shkurt Veseli. Partit opozitare, LDK, Vetëvendosja dhe PSD kanë dorëzuar javën e kaluar kërkesën për mbajtjen e seancës së jashtëzakonshme më 4 shtator. Në këtë seancë pritet të miratohet rezoluta e cila ja ndalon presidentit Thaçi të bisedojë me Serbinë për territor. Tri partitë opozitare kanë iniciuar mbajtjen e kësaj seance pas deklaratave të presidentit për korrigjim të kufive. Rezoluta e cila pritet të prezantohet në këtë seancë ka vetëm një pikë, që askush nuk ka të drejtë të negociojë dhe të cenojë territorin e Kosovës. Ndërsa protesta janë paralajmëruar në prag të seancës së jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës që do të organizohet nesër, lidhur me angazhimet e presidentit Hashim Thaçi për përfshirjen e shkëmbimit territoreve apo korrigjim të kufive në dialogun mes Kosovës e Serbisë, është lëvizja Vetëvendosje që ka bërë thirrje për mobilizim në mënyrë që të ndalë presidentin Thaçi që në dialog me Serbinë të vënë në diskutim kufit, shkruan sot gazeta Koha Ditore. Protesta janë paralajmëruar në prag seancës së jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës, lidhur me angazhimet e presidentit Hashim Thaçi për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjim të kufive në dialogun mes Kosovës e Serbisë. Është lëvizja vetëvendosje që ka bërë thirrje për mobilizim, në mënyrë që ndal presidentin Thaçi që në dialog me Serbinë t'i vënë në diskutim kufit, shkruan sot Koha Ditore. Takimi i radhës mes presidentëve Thaçi e Vučić do zhvillohet më 7 shtator në Bruksel. Dy presidentët flasin me një zë, kur shtrojnë nevojën për të bërë kufit pjesë negociatave, por japin versione të ndryshme rreth asaj se cilë do të jenë kufit e ri. Me gjithë këtë, të dy i mshojnë idejës së ndarjes sipas parimit të shtrirjes etnike. Mbështetur në atë që ka deklaruar deri tash Thaçi, korrigjimi nënkupton përfshirjen e gjithë luginës Preshevës brenda territorit Kosovës, pra të tre komunave, Preshevë, Bujanos e Medveç. Është ky një territor prej diku 1200 kilometrash katror. Të nderuar telespektues, ishte kjo e tëra se përket edicionit informativ këtu në presheva.com. Për detaje mund të njoftoheni në portalin presheva.com dhe në kanalin ton të YouTube-s. Ju urojmë shikim të këndshëm.